nostalgjia, një udhëtim në kujtime. Në botën tonë të quditshme, shpesh herë ndjehemi të tërhequr nga koha e kaluar. Ka diçka më gjeps se në ato kujtime të vjetra që na bën të ndjehemi të ngrohtë brenda. Kjo ndjesi e veçantë quhet nostalgji dhe është diçka që të gjithë përjetojmë në një moment ose tjetër të jetës sonë. Nostalgjia është më shumë se thjesht një kujtim. Është një emocion i ndjeshëm që na bën të ndjehemi si në shtëpinë tonë të shpirtit. Ajo na bën të kujtojmë momentet e lumtura të kaluara, si kur luajmë me lodra të preferuara, kujtojmë pushime me familjen, ose edhe thjesht kujtojmë ditët e shkollës së parë. Nostalgjia na bën të ndjehemi të lidhur me të kaluarën tonë dhe të shijojmë kujtimet e saj si një qasje e veçantë në botën tonë emocionale. Pse ndjehemi nostalgjik? Një arsye është se kujtimet e kaluara janë pjesë e identitetit tonë. Ata na ndihmojnë të formojmë se kush jemi dhe si e shohim veten tonë në botë. Nostalgia na lejon të rjetojmë ato momente të rëndësishme dhe të ndjehemi si në atë kohë të kaluar. Në një mënyrë, nostalgia na jep një lidhje me të kaluarën që mund të jetë e rëndësishme për të na ndihmuar të kuptojmë kush jemi sot. Nëse e mendon mirë, nostalgia është një emocion i bukur. Përmendet me dashuri dhe ngrohtësi, si një kujtim i shkëlqyer që na lejon të qeshim dhe të ndihemi të lumtur. Megjithatë, është e rëndësishme të mos harrojmë jetën tonë të tashme edhe pse nostalgjia na bën të ndjehemi mirë, ne duhet të jetojmë në momentin aktual dhe të krijojmë kujtime të reja që do të jenë po aq të rëndësishme në të ardhmen tonë. Nostalgjia është si një udhëtim në kujtime. Është një emocion që na ndihmon të lidhemi me të kaluarën tonë dhe të kujtojmë kohëra të lumtura. Kështu që le të shijojmë nostalgjinë tonë, por le të mos harrojmë që të jetojmë edhe momentin aktual me gëzim dhe dashuri.